Besimtarë të shumtë ortodoks dhe qytetarë fjerak kanë ndjekur të premten e madhe e të shenjtë procesionin e epitafit. Ashtu si kundër te tradita e përvitshme, epitafi ka dalë në qytet në orën 7:30 nga kisha katedrale e Shën Gjergjit, e shoqëruar nga dhjetra besimtarë të grup moshave të ndryshme. Edhe këtë vit, ceremonia simbolike është paraprirë nga banda frymore e qytetit. Epitafi ka përshkruar qendrën e qytetit të Fierit, duke përcjellë në qytet mesazhe paqeje, besimi, shpresë dhe ringjalljeje. E premtja e madhe, e quajtur ndryshe e premtja e zezë, është dita kur kujtohen vuajtjet dhe vdekja e Krishtit, ndërsa Pashkët janë festa e ringjalljes së tij nga të vdekurit. Edhe forcat angjëllore